Kamo? Jaz pithiri se më bëtë shtrejt. Jo se s'është i rethi tem. Me fund jo, pa më knaqë t'u fund. Me të ton. Pa dalim operatori. A jem gati? Falim shpije, falim rrug. Falim shpije, falim rrug. Kur nuk nalem se bëhet lug. Kur nuk nalem se bëhet lug. Falim shpire, falim drejt. Falim shpire, falim drejt. Her me rrethe, her me krejt. Her me rrethe, her me krejt. Shumë mirë, shumë mirë, shumë lirë, shumë lirë. Rrethe jonë, rrethe jonë. Por të tonë, por të tonë. Hyppa! Fojsh lirë, se e ki lirë, me të tonë. 4 cent me 10 veta në rreth dhe 9 cent me të gjithë operatorët e tjerë pa pagesë mujore. Të gjithë ata që aktivizojnë tarifën e re do të bisedojnë për vetëm 7 cent në minutë me të gjithë operatorët për 6 muaj. IPKO, fëlshlir. Heu shte kohë na duhet të fulë.